Li ka arritur në redaksin e Klan Kosovës. Si pas një konfirmimit të policisë e Kosovës, një person ka vdekur e një tjetër është plagosur son të kredëvon në një shkëmbim me armë zjarri. Si pas njëftimit të policisë, thuës e rrethores 21.15, është raportuar për gjuajtje me armë zjarri në rrugën Jeronim Derada në Prishtinë. Me të marrë informatën, policia thotë se ka dalë në vendin e ngjarjes dhe nga informacionet e para, është bërë ditur se përpasoj dy persona kanë marrë plagë nga arma e zjarrit, ku fatkeqësisht njërin nga ta ka ndërruar jetë. Ndërkohë që e plagosura është dërguar në QKK për trajtimin e nevojshëm mjekësor, policia thotë se po vijon punën e saj me veprimet të ekzaminimit të ngjarjes, si dhe me veprimet e tjera operative hetimore me qëllim identifikimin e të dyshuarve të implikuar në rast, si dhe sqarimin e plot të rrethanave të kësaj ngjarje. Ndërkohë të shtëna me armë zjarri ka pasur më herët edhe gjatë ditës në Prishtinë, saktësisht në rrugën Haxhi Zeka, ku si pasojë e tyre një person ka mbetur i plagosur. Të dyshuarit për këtë rast që tashmë janë identifikuar nga policia janë ende në arrati. Këtë e ka konfirmuar për Klan Kosovën zëdhënësia policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ameti, e cila shtoi se janë duke kryer të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për ndriçimin e plotë të këtij rasti. Nuk dihet nëse këto dy raste, pra flagosja krejt në mbrëmje dhe vdekje.